në takimin e katërt të Komunitetit Politik Europian që do të zhvillohet në Britani. Përveç liderëve të Bashkimit Europian, do të jetë Britania e Madhe si vend organizator, Norvegjia, Islanda, Gjeorgjia, Kosova, Serbia, Turqia dhe Shqipëria që përfaqësohet nga kryeministri Edi Rama. Presidenti Ukrainës Zelenski pritet të jetë pjesë e takimit për t'u drejtuar udhëheqësve europian të cilët po takohen për të diskutuar mbi luftën në Ukrainë, sigurinë europiane dhe demokracinë. Presidenti Ukrainës u takua me kryeministrin britanik Starmer javën e kaluar në samitin e NATO-s në Washington, por kjo do të ishte mundësia e tij e parë për të takuar një delegacion më të gjerë të qeverisë laboriste. Ndërkohë që në Britani është parë si një mundësi shumë domethënse për Starmer që jo vetëm të presë deri në 50 lider europian, por të rivendos besimin në Mbretërinë e Bashkuar për t'i treguar botës se vendi është rikthyer në skenën ndërkombëtare pas viteve të dëmtimit të reputacionit të shkaktuar nga Brexit. Si mikpritës, Starmer do të flasë në seancën plenare hapse, e cila do të mbahet në një nga sallat e Pallatit Blenheim, vendlindja Winston Churchill. Ai pritet të nënvizojë angazhimin e Mbretërisë së Bashkuar ndaj Ukrainës dhe Zelenskit dhe për të rivendosur marrëdhëniet e vendit pas Brexit me Bashkimin Evropian. Sipas të përditshmes britanike The Guardian, siguria rreth samitit do të jetë e rrept me kufizime të hapësirës ajrore mbi pallatin Oxfordshire mes datave 14 dhe 18 korrik.